Kjo ishte për çështjen e koalicionit, që pse e kemi formuluar ashtu. Pra, koalicion do të thotë një ose më, pra, dy ose më shumë parti, të cilat paraqesin një listë të përbashkët. Siç është partia politike, ashtu është koalicioni. A, nga ana tjetër është një pyetje. Ku janë përfitimet e mia si parti politike për të futur në koalicion? Se normal dhe kjo është legjitime për aktorët politik. Dhe lindet problemi si do të mataj pesha, a do kemë mundësi të marrë fonde publike, a do mjetë vota elektorale? To janë shqetësime legjitime të përfaqësimit. Dhe formulim që kemi bërë, thekson që partit paracaktojnë që në marveshe, pra para përcaktojnë me njëra tjetërën, se cilat numra në listën e tyre të kandidate do t'i përkasi se cilës parti. Dhe elektorati shumë i qartë, për shumë në Tiranë mund t'jetë Lulzim Basha nëmër 1, Monika në kërë madhe nëmër 2, LSI, e ka të qartë votuzi. Nëmër 3 mund t'jetë, po, me ndova një listë, me, si do e bëja unë listën. Pra, të ludhëm, si e me ndoj unë listën, po t'isha Lulzim Basha, po s'jam. Kështu që, pra, do të them këtë që elektorati, elektorati i treshe ndoj lemë shpëtimi drizit. Të ludhëm, se bëjmë. Zotë Mirë, se ti ke aftësit veçanda për devim humori, nuk të kap do të nga dritim. Këshmi që nga kjo pikë pamje, elektorati shumë i qartë. E dije, ku e ka numri 2 dhe 5, mund tjetë dhe 6, mund tjetë i LSI-s. Ku është konfuzioni këtu? Për kundrazi. Dhe partit, kur logaritën mandatet, nesër marrin mandat në tyra, për shumë zgjidhet Monika, dhe del, thot, mandati është i LSI-s, zgjidhet Brahim Lari, numri 5, del mandati i LSI-s, po një deputeti tyre, dhe në parlament në Shqipëris, ata kanë grupin e tyre parlamentar. Pra pesha elektorale është e njërë, nga ana tjetër votat, edhe votat logaritë. Qëfar votat është ka marë X, Y, apo këj numëri veçantë, logaritën tek partia.